la texte modèle. Mais bon, quand j'ai une idée, et bien on passe ça, il passe digne d'Allah à Zawajal. Mawiyah ibn Sufyan, Ojdali, Sakhr ibn Harb, min Ben Umayyah, qui fils de Quraysh, min Bayyab ibn Hashimi. Ojdali, fils de Quraysh, min Bayyab ibn Hashimi. Nanati, Ojdali, Hind ibn Utba, qui s'il a fait un nom d'Islam, min Mawiyah ibn Kurobot, Fatkh al-Makkah. شيرين مكسر اتسكن انا عارف بيكو بي عليه صلى الله عليه وسلم مبرت في مبرت انا مسلمان فرتسل ان فرطان ابن تيمية رحمه الله نوكا بس مبرت في مبرت انا مسلمان شكا شنك ما ينيرس سماوية رضي الله عنه اذا بسا كن يريس هاري هوي فرفيالة المعاوية ابن تيمية رحمه الله As për fjallet e folanit e alanit e tjetët e tjetën, me që ta këna dhe të cekin. Sepse këj njeri është i lavdrum nga Allah Azza wa Jalla. është i lavdrum nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe mjafton lavdratët e Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këti personi që kështu këj njeri është i pastër dhe darë aftyn akuzave që ka mbesh të njerës. është i personave që ka transmitu hadithin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga motra ti, umër mominin, umër habibe, nëra besimtarë, gruja për mëjës asem, se dhe ti e bubekrit dhe omerit dhe disa sëvabë të tjerë. Dhe më thëmë për njerës dhe më të mirë. Dhe kemë fillu për mëjës asem, për nënës e besimtarëve, umër habibe, për e bubekrit, njerë ju më të mirë të këtë i meti pas mëjës asem, për omerit, radiallahu anhuma, njerë ju i me mirë, i dyti, ose me i mirë i këtë me pasë e bubekër, pra dhe Allah me në mëjë. Gjithashtë, nga këj përsan, kanë transmitu hadithe shumë sahabë, cilët janë ulema këti i mehdi. Pëtyn është, Abdullah ibn Abbas, Gjerir ibn Abdillah, Ebu Sejid al-Kudri, Urvat ibn Zubejr, Sejid ibn Mosejid, i tabejime, Ebu Idris al-Khawalani, Muhammed ibn Siri, cilë, edhe disa tjetë i tabejime, që ka qenë për ulemave të kemshëm e këti i mehdi. Dhe më thëmë, vetë ka transmitu hadithet për sahabe, mirë po, shumë sahabe ka transmitu hadithet për ti. Për sahabe që ka në sahabe njohë të nërmeti të dini Allah në zërgjani. A me ndënë dikush, si kur kënë njeri kishë falë të që ka në dinin e ti, dhe vërdet, ashtu që shëkan akuzu, a kishë transmitu Abdullah ibn Abbas për ti, Gjeriri për Abdillah, sahabi pra, ose ndër sahabi tjetër, ose, a kishë transmitu e bu Idrisit Khawlani, një për ulemave të i veti, ose Muhammed ibn Sirin, ose Urwat ibn Zubejr, ose Ebu Sejid al-Khudri, radiallahu anhu wa rahimahullah. Jo, Allah zëtë të nërru, po ja kanë ditë lejë e kadrën të njëri, që ka transmitu hadithë e këti. Gësë e kanë ditë që njëri, është për të një që ka marë pjesë në shkurin e vahmir, shpallë e salat e dëgjen, dhe kështu që e meriton pasohen fjallet e ti, ose të mere për bazë në studimet e ti. I kemi disa paralemrimi që kanë arpë për Amin e Zalasën për Mabia në Delane, cilat të regojnë pozitën këti njërët dhe ardhen e ti, shfaqen e ti, sundimin e ti, drejtsin e ti gjatë sundimit, rahmetin, qirën që ka pas për mëndin e për Amin e Zalasën, dhe një kësisht frigen dhe vëshmëri për vëshmëri që e kalë dhe të zërgjën. Ne nuk i kemë vëndet gjithë ato. Ne i kemi cekë disa, dhe ti cekëm disa që kemë atë rëndësishme, që kemë të regojnë lera dhe pozitë e këti njërë. E para, ka thëmë për Amin e Zalasën, au bo e në dinu kom, në buhët më dhe rahme. Fidhimi i kësaj feje, është në pejgamberlak dhe rahmet më shirë. Qëka është për qëllim? është për qëllim shfaqja e pejgamberit sa sëmë, sundimi u dheqja mëslimave gjatë jetës e ti, si dhe përfshin Khulefa ar-Rashidin, Ebu Bekrin, Omerin, Uthmanin dhe Alin, duke përfshin edhe Hasanin ibn Ali, radiallahu anhu gjemia. Pastaj thëmë, thumme mulkun dhe rahme,
Pastaj fillon thot mbretri dhe rahmet në shirë. Thot dhe thot, mulkun vë gjëbërut. Pastaj thot fillon mbretri dhe gjëbërut, dhe thot mbretri e vrasht, e egrët, në dhunë, në padrejtësi. Kur ka armadhja, nëse shqyqen pjesën e partë të lidit, ka qenë pjallu e shabë, më kolevar rëshidin, në katër, duke përqyri edhe kasër e njani. Kur fillon mulkun vë rahmet, mbretri dhe rahmet, fillon me shfaqen, me momenti që ka bote në azot, që ka tërhek, o tërhek, hasër e mjali, dhe shfaqen halife i muslimatve, i bën veja, mame sa nga manu, aty e braka, dhe më thonë që të dhëtë për ju, mbretri dhe rahmet më shirë në edhe, shirë dhe ndaj umetit e mjali e sa Allah e sëmi. Kjo është hadith sahih. Se s'ka kur farë shumë dhe kur farë të shimi këtë transmitim. Kuptohet ka ta që nësë invertete, sa ta që jenë armisht i sjavit, se ku që jenë ratë i ditë, kur që është njëgjëshën me ta, me ta, ata nuk i pranë këtë rafit, për i raje, këtë transmitime. Nga se qëllimi t'yne është dhejnë me gërmajt, me gënyu të tjerët, me shpik dhejt të tjerëve, me akuzut të tjerët, me akuzat të baza, se dhe me më hu ato fjallë të vërteta. Shokshin e jetës e shokshin e hadithja. Nuk ju intereson aty në senet e transmitimi, zinxhiri e hadithit ashtu të vërtet e pa vërtet. Ju intereson a vjen pajtueshmëri me mendjet e tyre të prishta. A vjen pajtueshmëri me mendjet e tyre të devijuara të lakuara që dini ta vërtetë. Kjo ju intereson. Nëse është kjo, për ta mirë thas, edhe e pasur. Nëse është kjo, pa marrë parasysh kush e ka sa sahi, ku transmetohet, kush e ka transmetuar, për ta në vlen. Më thon kjo për ju, është periuda kur ka sundu Muavija radhiyallahu anhu. Kur se periuda tjetër, thënë Elimaj Rahimullah, e përfshin periudën pe i Jezidit, i ben e Bimuavije, djallit Muavijës radhiyallahu anhu, e mrapa, kur se dhe që kërë. Me përjashtim, se periuda se omer i ben Abdulaziz, Rahimullah, që ka qenë vitamine, që ka unëheq, ka pas drejtësi. Kjo bën istitna. Kjo bën përjashtim. Nuk hinë dhe më thënë, në këta mëllë ku më gjëbërut, nuk hinë të toku ka pasë mbëritë, kur të shfaqët të mbëritri dhe zullu për drejtësi ose mbëritri e vrajë, e ashpër dhe në umetit të pjamejë, sallallahu alaihi wasallam. Po hinë tjerë, për i Jezid dhe ben Muavije, hinë tjerë kur vjenë asyje, haqaj e ben Jusuf të kapi e tjerë e tjerë. Hadith i dytë, awwal u gjeshin, jakëzu, në të sëmëtit, jërkuhum, el bahar, mëgëfurën, këtë uqibu, Tëtë ushtëria e pa që ka me luftu në deti, ka me zhvidu lufta me nësë ima në deti, ka të uqibu. Qëka dhe të të fjallë? Ka thoni Ben Hajjeri, Rahimullah, dhe pjotur e madhjer, ejtë më të furën lehëm, Allahu ja ka fa gjinahet. Ka të uqibu dhe me thonë Allahu Subhanehu ve Teala ja ka fa në katët dhe ata dhe tjetë i manor dhe gjenetit. Ta Allah të zëvëgjen. Kjo është Prap, një teskije, një lavdat shumë e madhe për pejone e sasën, që ka të regon pozitën, më thënë e këtyne, kësar ushtrije dhe udhesi kësar ushtrije. Kush ka qenë udhesi kësar ushtrije? Muavije, radiallahu anhu, është ai cili ka organizu. Muavije, me urdhnin e ti, radiallahu anhu, po gjithë jam. Dhe më thënë, s'ka qenë, Khomeina, Ajetullah, ata të rëgjallat e tyne, nuk ka qenë rafi ditë, Nuk ka qenë Ebulule me Gjusi, nuk ka qenë Abdullah me Sëbë e Jehudi, nuk ka qenë Muavija radiallahu anhu dhe emtharuhu dhe shembujt e ti, ose 26 të kuaj, se ka pas sahabe në të po. Ka pas sahabe. Për tyre ka qenë Ebulule me Sarib radiallahu anhu. Ka qenë Ebadet me Sarib radiallahu anhu. Ka qenë edhe gruja ti cilë ka mërdesin për ju, ta shumë në vojë. E plus sahabe tje, cilët ka prezentun për ju, e disa për tyre e radhën për bedej. Është përqenën dhe teja Kubrës, Qepros që i bënda. E cire ka ndonë vitin 27 Hijri. Jo 27, 47 Hijri. Kërë komentojnë dhe lemaja Rahimullah fjale, këtë u gjihu, që ka thonë? E i thonë, atë vej për cilë, ata e ka mo, Allah të përqenë i pjashu me ta. A dhu bëshë ka këta, që e në punë e tyne, që Allah a zërë që për putën gjenetin e ti. Dhe të të njerëz, Jënë Muavija radiallahu anhu dhe gjithë ata cilë ka marrë pjesë në këtë ekspedit, në këtë betejë, në këtë luftë. Hadithi i tretë,
أشت حديث سنة فصلت أم حكيم. أم حكيم رضي الله عنها أشت